Cheers! Sa po mbarova këtë lookun, i pëlqen. Janë produktet e reja të Fenty Beauty që kam bler në Verona dhe tek syt kam aplikuar paletën Jaclyn Hill. Më pëlqen shumë. Mezi po pres t'ju tregoj videon, por jeni pak se çfarë do të kemi tek ky vlogu. Do të kemi masterclassin e Marios dhe kam marrë biletën VIP që do të shkoj dhe do të takoj dhe normalisht do t'i bëj pyetjet që ju dëshironi të dini edhe ato që dëshironi të di. Kështu që do të kemi një ekskluzive nga Mario këtë vlog. Na ndiqni deri në fund të vlogut sepse do të jetë gjithmonë si gjithmonë në një vlog. Pasi xhirova 3 video, mendoj se meritoj të ha pak nga ushqimi im i preferuar. Not sponsored. Fillimisht e kam marrë gjithmonë këtë pak më mirë sepse meriton të hapet pak më mirë. Këtë wokun e kam pas marrë gjithmonë me noodlesa derisa provova këtë me risotto me oriz më sakt. Dhe më pëlqeu shumë. E marr me perime, me korpulla të zeza, me salsën oyster edhe me çfarë tjetër e marr? Dhe me brokoli. Ju sugjeroj që ta provonin. Unë harrova që t'i them atij djalit më fusi edhe salsën pikante. Jemi duke ikur tek Mario, kjo është Dorsi. Hallo! Do jemi tek pjesa VIP, kështu që do kemi edhe Prapaskenat dhe mund t'i shikoni tek videoja. Sa po Takova edhe Silvi, plegi dhe Atër. Vazhdon të jetë Dorsi. Për pak do i brenda, shpresojmë se këtë shumë njerë.
Welcome everybody to Masterclass Albania. I am so honored and I'm so humbled today that my biggest masterclass I've ever done is in Albania. When they told me that they wanted to do this masterclass in the Palace of Congress, I said it is not possible. There is no way that I will have over 2,000 students. Thank you to Albania, thank you to the Balkans, for tonë popullin e Ballkan e Shqipëria, që keni ardhur sonte. My first masterclass 8 or 9 years ago had 20 students. 20 kam pas 20 studenta. Sonte kam masë 2000. Faleminderit shumë. It's going to be trendy and modern, and it's going to be something that looks amazing always for many years to come. And it's also going to be a look that will incorporate all of the techniques and all of the tricks of the trade that I have learned in the past 18 years. I'm going to be explaining everything very carefully, and I'm going to show you everything in the camera. You will see the model space very large, and I will tell you the product names I'm using. I will also tell you the brushes that I'm using and the tools that I'm using. And I'm also going to go in sections when I'm working. So I'm going to start with the eyebrows, and I'm going to go to the eyes, and I'm going to go to the skin. You guys want to get started? I can't believe this. This is really good. Thank you guys. She reminds me of my mother when my mother was a teenager, a young girl. And they can create little hairs. You can turn your head a little bit, let me see. Okay, the other way. Okay. I think that's it. Thanks for coming. Thank you. I'm the first Albanian YouTuber, and I wanted to meet you because you have inspired me to create my YouTube channel. Thank you so much. Thank you. Thanks for coming. Hey guys. Hey, I'm here with Mario. Hey guys. Përshëndetje, ne tani do bëhemi gati sepse sot është vendi I Alketës. Unë do bëhem gati tek Lili Ismaili, edhe kam zgjedhur një veshje super të bukur tek Federica. Kështu që mezi po I pres t'ju a tregoj sepse jam bërë si një monster I vërtet, sepse është shumë vatë. Shihemi pas pak. Nisa po arritëm tek eventi I Class Fashion Show. Sot do ta komentojmë së bashku. Këto kemi veshur. Stella, ke ndonjë gjë për të thënë për vlogun? Hey. Jam errësirë, nuk duke, po unë jam. Çfarë do bësh shumën? Do hap vlogun tim live with comment tek profili Anta Haxhira, I bëni follow. Ti ke për të hapur ndonjë gjë? Po ti ke për të hapur ndonjë gjë? Unë do hap shantapur.
Ti ke për të lançuar koleksionin, se ke lançuar apo? Në shtator s'ka, sa për 9 kg. Okej. Do bëjmë Një ekskluzivitet. Nuk duke fare. Goca, thoni ç'kemi për blogun tim. Hola. Tani mora dhe aprovimin që flokët e mi nuk janë bërë për të lyer. Nga mira. Do shkojmë të shpejti të kisha një mira, të sallonit të saktë. Okej, ne po futemi. Kjo është Sara. Sara, thuaj ç'kemi për blogun? Opa, doli drita.